Luaj nuk ka pasi është ditë pushimi. Por një e tillë, nxënësve të shkollës fillore të mesme të Olt, Vezir Jashari në Ferizaj, ju pamundsua edhe një ditë më parë. Kjo pasi pikrisht në këtë fush, zuri në vend një ceremoni fetare, me që kjo objekt shkollor i ndërtuar në vitin 2007, gjendet pranë varrezave të vjetra të qytetit. Kjo ngjarje që ndodhi në pranit të nxënësve, e irritoi drejtoreshën e shkollës, e cila edhe raportoi situatën. Ky veprim duhet të dënohet nga organet kompetente, sepse uborri i shkollës duhet të përdoret vetëm nga nxënësit, për të cilët edhe është i destinuar. Kështu rastin e shesit të papranueshëm, edhe drejtoria komunale arsimit. Pamja e djeshme është diçka një pamje që edhe neve na ka shqetësuar dhe ju e mirë dhe e këndshme as për syrin e fëmijës, por në fakt mund të jetë edhe shqetësuese. Prandaj është diçka që është treguar papërgjeshme qoftë familja e të ndjerit apo edhe ata të cilët kanë marrë pjesë në varrim, sepse është dorë sepse ku të kërkohet një leje për të shfrytzuar apo për mos të shfrytzuar oborrin e shkollës. Drejtori arsimit tashmë ka menduar një zgjidhje në mënyrë që kjo pamje të mos përsëritet. Në këtë projekt ne kemi bërë plan, apo në fakt e kemi idenë që rrëth shkollës të mbjellën drunjë dekorativ, që do tjetë e bukur për syte nëzënzve, do tjetë edhe diçka që do të ndikoj edhe në ambientin e gjilbrus të shkollës dhe do del bukur, po të njëjtën kohë do tjetë një thjesht penges për të parë varrezat të qytetit. Klan Kosova e pati të pamundur të kontaktoj me familjen që e mbajti ceremoninë mortore në oborrin e shkollës. Ndërsa, nga këshilli i prindve në Ferizaj, tham përmes telefonit se gjatë të hënës do të mblidhen për të diskutuar për këtë çështje e më pas të dalin me një vendim.